do të thotë në kontaktin e parë me mjekun, që zakonisht kontakti i parë do të thotë është mjeku i familjes, ku mirët anamnezat, dhënat, mënyra se si fillon dhimbja, nyjet të cilat preken, për arsye se varësisht edhe prej nyjeve të cilat pacienti i tregon se po i dhembin, neve në një farë mënyrë edhe vendosim deri diku edhe ndoshta diagnozën, për arsye se për shembull sëmundjet inflamatore, siç është artriti reumatoid, që është sëmundja më e shpesh që ndeshim në kategorinë e sëmundjeve inflamatore të reumës në gjak, që populli do thotë një me këtë temën, aty dhamin më shumë për shembull nyjet e vogla durve, pastaj dhimbjet janë simetrike, për shembull prekën të dy duar, dhamin të dy shuplakat e duarve, ndërsa për shembull tek sëmundjet që janë artrozat, për shembull dhimbjet janë asimetrike, dhem njëra dorë, nuk dhem për shembull tjetra, ose për shembull dhem njëri krah, jo tjetri, dhem vetëm njëri gjuhë, dhem shputa e këmbës, dhem shpina, do thotë në bazë të asaj që pacienti neve na referon, sepse neve nuk duhet harrojmë asnjëherë si klinicist që ajo që na thot pacienti për neve është shumë e rëndësishme dhe themi ashtu 50% e diagnozës. Një anamnezë, do me thonë e detajzuar, një anamnezë saktë e qartë nga ana e pacientit, klinicistin, e ndihmon të arrijë sa më shpejt, do me thonë deri te diagnoza, plus mos t'i harrojmë edhe ekzaminimet pastaj shtesë imazherike dhe laboratorike që kanë një vend shumë të rëndësishëm në diagnostifikim. Jo gjithmonë do thotë është e lehtë vihet diagnoza e saktë e një sëmundje, do me thonë reumatik.